Lypëses flokëkuqe. Flokëkuqe, e bardhë si dëborë e panjollosur, vogëlushe ai fund plot vrima e i zhubrosur, ta nxjerr më në pah varfërinë dhe bukurinë. Për mua poet që s'ka shumë rëndësi, ai trupi yt i sëmurë, i hajthëm dhe i ri. Me pulla të kuqe tek tuk mbuluar, është aq i ëmbëlsuar. Ti je mbushur plot nur e mirësi mban, më shumë se një të kadifejtë fustan të një mbretëreshe në romane ato të rëndat nallane. Përballë zheles tënde të shkurtër fare, dikush një fustan oborri vesh krenare e të zvarrit pala të gjata fëshfëritëse para këmbëve mahnitëse, që në vend të asaj çorapeje të shpuar, për kënaqësi të atyre syve të epshuar, një pinjalli i artë akoma të shndrijë në kërcirin plot purpuri, që nyjet e fustanit të zgjidhen pak nga pak e të zbulojnë për të shpenë këdo në mëkat ato gjinjtë e tu të butë e të bukur si sy me diellin brenda futur. Që rrobat prej trupit të të shkëputen, krahët të palosen sikur duan të luten, e të dinë të dëbojnë syguximtarë, gishtërinjtë lakmitarë. Perlat e ujit më të kthjellët e të qetë, të mjeshtrit Pelo, më të bukurit sonet, të jepen prej të ethshme, të përvëluar, që ti ke torturuar. Ata poetutë të këqinj që të dhurojnë, të fundmet vargje që për ty të krijojnë, mos pulpat të kundrojnë vallë fshehur nën shkallë? Më shumë se një aventurë në errësirë, më shumë se një ronsar a zotëri i mirë, ata do donin ta spiunonin me nge atë të freskëtën fole. E ti mund të numëroje vetëm për pak në shtrat më shumë puthje se zambak, e si valua mund të vijë në vend ligjin tënd? Megjithatë, ti vazhdo e lyp zëdredhur, ndonjë lëmoshë të vjetër diku hedhur mbi pragun e një vefuri që ulërin në një kërqëzim. E ata sytë e tu tinëzisht i vë përposh drejt një xhevairi që s'vlen dy grosh. O më fal, se s'mundem të të jap si për dhuratë. Po ti shko, shko, pa në trup një briliant, pa një parfum, pa një perlë e diamant, veç me lakuriqësinë thatime, o e bukura ime. Mjellma, Viktor Hugos. Andromak, për ty po mendoj. Ai i shkurtër lumë, pasqyrë e shkretë dhe e trishtë e asaj kohe të shkuar, ku madhështia e zisë tënde të ndriste aq shumë e ajo simionetë gënjeshtare prej vajit tënd harbuar, Kujtesën time ma ka shtrirë më të pamasë së deti, ja papritur tek po kaloja ndanë një karuzeli të ri. Parisi i vjetër s'është më, medet, forma e një qyteti që ndryshon më shpejt sesa zemra tek një njeri. Këtë fushë barakash mund ta shoh veç në shpirtin tim. Trungje kolonash në pirg, aty këtu kapitol të skalitur, llagaqeve të ujit barishte, tufa myshqesh në gjelbërim e rrangullina të shpërhapura xhamave duke rrëzëllitur. Atje ku dikur një kafaz bishash të rralla ngjallte frikë, atje një mëngjes kur nën ca qiej të ftohtë e të lartë, puna zgjohet e nëpër hapësirë ngrihet një uragan i lig. Prej grumbujve të plehrave drejt ajrit zhurmpak. Pashë një mjellmë prej kafaze të vetarratisur që lëkurën e këmbëve rripte kalldrëmit të thyer, e puplat bardhoshe truallit gropa gropa i linte zvarrisur ndanë një rrëkeje të përtharë me sqepin e shqyer. Me krahët duke i kredhur në pluhurin tërë tërsëllime, me zemrën plot me ujin e bukur të liqenit gakishtal, duke thënë Kur do bie shi, kur do gjëmosh bulbullimë, unë e kundroj atë fatkeqe, mit të çuditshëm dhe fatal. E shoh ndonjëherë qiejve si pasardhësi i Ovidit të ngratë, drejt atyre qiejve ironikë e asaj së pamëshirshme skaltërsi. Me qafën që në përpëlitje kokën e saj lakmitare mban lart, si të dojë të qortojë vetë Zotin dhe vendimin e tij. Parisi ndryshon, por jo, asgjë brenda simes melankoli s'tundet. Pallate të rinj, pirgje dheu, skela anembanë, larqe të vjetra, gjithçka tek unë shndërrohet në alegori. E kujtimet e dashura më të rënda të shkëmbinjtë më janë. Këtu, përballë Luvrit, një imazh po shtrydh shpirtin tim e unë mendoj mjellmën time të madhe e të shqetësuar me sjellje të matura e si çdo mërgimtar qesharak e sublim nga një dëshirë brejtur pa pushim pastaj ty të kam menduar. Andromak, në krahët e dhëndrit të shquar e rënë, si një bisht frikacake kur krenaria superbe e Pirros, të rreku të kërresur ndaj një varri bosh të lënë, medet vejusha e Hektorit e pastaj nusja e Helenës. Pastaj mendoj atë vogëlush zezake prej veremit tretur, që sylebetitur ecën e kërkon rrugëve përmes llucës, arrat e kokosit të superbes Afrikë, në ndonjë cep mbetur, diku, përtej murit të lartë e të pafund të mjegullës. Mendoj atë që ka humbur diçka që s'kthehet dot më, kurrë, kurrë atë që lotët e hidhur e kanë fishkur, e dhimbjen si thithat e një ulkonje bujare pinë nën zë, mendoj dhe ata jetimët thatanikë që si lule janë vyshkur. Kështu, nëpër pyllin ku shpirti im është mërguar, një kujtim i lashtë i fryn me sa fuqi që ka bririt të tij. Po unë mendoj akoma për ata marinarët në ishuj harruar, për të burgosurit fitimtarë, e për aq të tjerë me dashuri. Shtatë pleqtë, Viktor Hugos Qytet që gjallon, qytet ku aq ëndrra gumëzhijnë, ku lugetërit në ditën për diell kalimtarë ndalojnë. Nga të gjitha anët misteret si limfa lëvrijnë, e gjigantit të plotfuqishëm kanalet ia përshkojnë. Një mëngjes, kur mjegulla shtëpitë i kishte madhuar, në një rrugë të trishtë dëshira për dore më mori, ato u ngjanin digave ngritur ndanë një lumë të gufuar e një dekori njësojtë me shpirtin e një aktori. Një re e verdhë e pistë pluhuri, ajrin kish ngjyruar, unë po ecja si ai heroi gjaknxehtë, që nervat mpin me shpirtin tim tashmë të lodhur duke kuvenduar mes periferisë që prej qerreve të rënda kërcëllin. Papritur, një plak me ca rrecka të zverdhura veshur, që imitonin ngjyrën e një qielli të mbytur në shi, me pamjen që dorën me lëmoshë do t'ia kish ngjeshur, nëse në sytë e tij të mos digjej një dritë e ligë mavi. M'u shfaq para syve, bebëzat i kish kalitur në vrer, shikimi i tij ngricën e bënte akoma më të gjatë. Mjekra qimendendur që përpara i zgjatej përherë, ngjante ashtu e ashpër, e drejtë si Gjudës shpatë. Nuk ish i përkulur, por i thyer fort shpina e tij, formonte me këmbët një kënd perfekt të drejtë, edhe pse bastuni përmes i jepte aq përsosmëri, prapë çehrja e çapat i dukeshin të ngurta, pa jetë. Si të një çifuti këmbëshqyer e katërkëmbëshi të çalë, përmes dëborës dhe llucës ai ecte duke u ngatërruar si të shkelte kufoma me shapkat e veta ashtu ngadalë, Më shumë armiqësor me universin se sa i shpenguar. Po e njëjta mjekër, po i njëjti sy, po të njëjtat çele, po ai bastun, po ajo shpinë si prej të njëjtit ferr nxjerrë, një binjak qindvjeçar e ndiqte pas, e të bërë fertel. Dy lugetërit ecnin drejt një fundi të panjohur ndonjëherë. Në ç'komplot të turpshëm pra, vallë u harrova, a në ç'aventurë të paudhë shpirti im është përgjëruar, pse minutë për minutë shtatë herë e numërova atë plak të mbrapshtë që më dukej si i shumëfishuar. Po kush do që ta shpotisë shqetësimin tim e rrëqethjen vallëzore mos ta ketë të ndjeshme, le ta di mirë se edhe të gërdhuqur e në harrim, ato shtatë mostra të pista kishin diçka të përjetshme. Pa vdekur në vend, pse vallë, s'do kisha kundruar një soze të tetë po ironik fatal e të pashmangshëm, fenik të neveritshëm bashkë me të tjerë duke kaluar? Por jo. Unë i ktheva shpinën korthezit të skëterrshëm, me pezmin e një të dehuri që sheh çdo gjë dyfishuar, hyra dhe u mbylla në shtëpi, mes frikës dhe tmerrit, i sëmurë dhe i ngurosur, i makthshëm dhe i trazuar, i zhgënjyer, shpirtplagosur prej absurditetit dhe misterit. Më kot arsyeja mundohej timonin fort ta shtrëngonte, ajo për të shmangur shtrëngatën rrotullohej me vështirësi, e shpirti im si një barkë e vjetër vallëzonte, e vallëzonte, pa vel e pa direk në një det monstruoz e pa kufi. Plakushkat, Viktor Hugos Nëpër rrudhat plot dredha të qyteteve të vjetra tashmë, ku gjithçka dhe tmerret kthehen në gjëra të mrekulluara, unë përgjoj humoreve të mia fatale duke u bindur nën zë qeniet më të çuditshme, të bukura e të shpartalluara. Po femra ishin dikur këto Mostra të shthurura pa fre, mostra jetëkëputura, të shtrëmba a të gërmuqura, le t'ju duam, se thellë shpirtra ju jeni, Eponinë e Laide, nën rrobat e ftohta, në fundet e leckosura e të ndukura, Ato rrëqethet në rropamën e omnibusëve që qarkullojnë, zhvarriten në një erë të prapë të acartë e fshikëlluese, e si një relik të shenjtë fort pas ijeve shtrëngojnë një çantë të vogël të qëndisur me lule dhe rebuse. Rrokullisen në çdo hap e ngjajnë aq shumë me kukullza, çapiten rëndë rëndë si bisha të plagosura për tokë, vallëzojnë pa dashur të vallëzojnë. Oh, këmbanëza të shkreta ku demoni i pamëshirshëm varet fort. Po sytë e tyre janë si turjelë e hollë dhe e mprehtë, xixëllitëse si ato puset me ujin që netëve bie të flerë. Janë sytë hyjnorë të vogëlushes së bukur e të qetë, që të shtang e për gjithçka shndrit, qesh, shënd e verë. Shumë çivurve plakash, a e keni vënë re ndonjëherë? Janë njëlloj e po kaq të vegjël sa çivuri i një fëmije. Vdekja mbi këta çivurë vendos e mençur si përherë simbolin e një të çuditshmeje e robërueseje shije. E kur unë mezi dalloj një fantazëm të ligështuar që kalon përmes tabllos së Parisit plot gjallëri, më ngjan gjithnjë si ai trup i sëmurë e i dobësuar, ëmbëlsisht shkon në përkundjen e një djepi të ri. Vetëm që në labirintet e gjeometrisë duke medituar, të mos pyes veten tek shoh ato gjymtyrë plot çrregullsi, se sa herë strukthari i shkretë ka për t'ia ndryshuar formën e asaj kutie, ku trupi i saj do prehet në qetësi. O, po ata sy janë puse të mbrojtura nga miliona lotë. Shkurak ku edhe pse i ftohur, metali xixëllon me furfuri. Janë sytë misteriozë të magjisë më ngadhënjyese në botë të atyre që patën për nënë më mizoren fatkeqësi. Vogëlushka plakushe. Ju vazhdoni stoike e jo si mjerane, përmes kaosit të paanë të këtij qyteti duke lejuar dhe jetuar nëna zemërgjakosura të shenjta apo kurtiziane me emrat tuaj që dikur kishin një timbër të shquar. O, ju që ishit plot mirësi, Ju që ishit plot lavdi, askush s'ju njeh më. Një i dehur i prapë e endacak duke ecur ju hedh shpotinë e një qesharakeje dashuri, ndërsa para këmbëve ju përdridhet një djalosh burracak, Prej vetes të turpëruara si ato hijet e përhimshme, profilet e mureve duke ndjekur më tkurruesen shpinë, askush s'ju përshëndet, o pjella të fateve të çuditshme, mbeturina të njerëzmit, po të gatshme për përjetësinë. Ndërkaq unë prej së largu ju përgjoj gjithë dhembshuri, sytë i fiksoj tek ato hapa tuaj të pasigurt, hiç të qetë e njësoj sikur të isha babai juaj, o e madhja mrekulli, shijoj thellë meje një kënaqësi të butë e të fshehtë, shoh rishtazi aq shumë pasione brenda jush të lulëzuara, shoh ditët që keni humbur, të zymta a të lavdishme, gëzoj në zemër gjithë veset tuaja të, të shumëfishuara, ndërsa gjithë virtytet shpirtit më shndrisin të hijshme. Ju gërmëdha, ju familja ime, o mendje vetmitare, një lamtumirë solemne ju dhuroj çdo natë mes të ftohtit. Po më thoni, ku vallë do të jeni nesër, o Eva 80 vjeçare, mbi të cilat përvëlon tmerrshëm gërvishtja e Zotit.